Për më shumë se 8 orë zgjati mbledhja informale e qeverisë në vilën qeveritare Ndajt. Në takim morën pjesë edhe drejtuesit e Partisë Socialiste e grupit parlamentar. Në fokus ishin prioritetet e qeverisjes dhe zgjedhjet e ardhshme. Të arrestuarit për trafikun e armëve me autobus nga Kosova kanë rrëfyer se pistoletat i blinin tek një person me nofkën kanita me cilin komunikonin me Snapchat. Ata kanë dëshmuar se shoferi i autobusit merrte 25 euro për çdo armë. Të gjitha njësitë hotelerie në vendin tonë që ofrojnë mundësi për turizëm të organizuar janë të prenotuara deri në tetor. Drejtuesit e Unionit Turistik thonë se për këtë lloj turizmi kërkesa është më e lartë se oferta. Një në çdo 3 djemë në vendin tonë përfshihen në marrëdhënie seksuale që në moshën 15 vjeçare. Ajo që shqetëson ekspertët është se Shqipëria renditet në kryet vendeve europiane për nivelin e ulët të përdorimit të masave mbrojtëse. Ushtria izraelite gjeti në Gazën e Gore trupat e pajet të 6 pengjeve. Kjo ka shkaktuar protesta në Tel Aviv, ndërsa një greve përgjithshme mbahet të hënën si presion ndaj qeverisë për arritjen e marrëveshjes me Hamasin për sa i takon pengjeve. Zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët këtu në televizionin Klan. Ky është edicioni fundit i lajmeve. Për më shumë se 8 orë ka zgjatur mbledhja informale e qeverisë, cila u organizua në rezidencën qeveritare të Dajtit dhe që u drejtua nga kryeministri Edi Rama. Për më tepër se 8 orë, kabineti qeveritar përfaqësuesit kryesor të mazhorancës në parlament, por edhe drejtuesit e institucioneve kyçe në varësi të kryeministrit, larg zhurmës së kryeqytetit, në freskinë që ofronte këtë të diel lartësia e malit të Dajtit, në ambientet e vilës qeveritare, kanë zhvilluar një takim informal që i ka paraprirë nisjes së sezonit të ri politik. Analizet çdo qelizë të qeverisjes dhe partisë për çfarë është bërë gjatë këtyre muajve dhe më rëndësishmja kush janë sfidat që socialistët duhet të përballen për të arritur drejt objektivit të shpallur, marrja e mandatit të katërt qeverisës. Mbledhja ka qenë ndarë në tre pjesë. Deri në orën 13:30 të gjithë njerëzit e Edi Ramës të angazhuar me komunikimin, si drejtorët e institucioneve të varësisë të ndarë sipas sektorëve që mbulojnë, kanë diskutuar për angazhimet që do të kenë gjatë fushatës zgjedhore. Pas një pushimi rreth 60 minutësh, rradha ka qenë për raportimin e ministrave. Të ndarë në tre shtylla, tre ministret Balluku, Luka e Manastirliu kanë folur për investimet, integrimin dhe çështjet sociale. Në fund fjala ka qenë për kryeministrin, që ka dhënë konkluzionet e tij, por duke zgjedhur të mos bëjë asnjë postim mbi ecurinë e këtij takimi. Ajo që pritet me interes është mbledhja e asamblesë kombëtare, që do të zhvillohet të dilën e ardhshme në Durrës, e nevojshme me sa duket pasi vendimarrjet e këtij takimi janë vërtet të nxehta. Veç miratimit të përbërjes së kryesisë së re, të gjithë presin që në këtë forum Rama të bëjë të ditur dhe lëvizjet e drejtuesve politik, por me shumë gjasë të ndryshojë dhe të gjithë sekretariatin e partisë. Në fjalën e mbajtur në protestën e pasdites së sotme, krye demokrati Sali Berisha komentoi dhe mbledhjen e qeverisë të mbajtur në Dajt duke theksuar se Rama nuk shqiptoi dot një fjalë të vetme dhe se heshtja e tij e akuzon më shumë se çdo gjë tjetër. Heshtja e tij dëshmon kartonin e kuq që i ka nxjerr përfundimisht Edi Ramës të Brukseli, se nuk ka kur integrim me dhunimin e votës së shqiptarëve dhe me burgosjet politike, tha Berisha. Sa kaq Berisha njoftoi dhe mbajtjen e një proteste të hënën përpara parlamentit. Të gjitha njësitë hoteliere që ofrojnë mundësi për turizëm të organizuar janë të pronotuara deri në muajin tetor. Turizmi organizuar në Shqipëri deri në tetor ka prenotuar pothuajse të gjitha strukturat akomoduese. Rahman Kasa nga Unioni Turistik Shqiptar thotë se për turizmin detar kërkesa vijon të mbetet më e lartë se oferta. Tu bëhet fjalë për kontrata, garancije, cilat janë detyruar të zbatohen. Kontratat përfundojnë në fund të shtatorit, fillim tetorit, dhe kanë qenë absolutisht me full kapacitet. Dhe ne jemi në kushte ku për këtë lloj turizmi
kërkesa është më e madhe se oferta. Për vitin tjetër përveç Durrësit, në turizmin e organizuar me kontrata të mbyllura është përfshirë edhe rajoni i Vlorës. Kemi futur vitin tjetër në këtë skemë të Vlorën, me shpresën se do të hapet aeroporti dhe kemi kontraktuar tashmë hotelet më të mira që ekzistojnë. Sipas kasës, tregu polak përbën edhe numrin më të lartë të turizmit me charter. Nuk është vetëm numri turistëve, por janë edhe të ardhurat. Kryesisht për turizmin e organizuar është tregu polak që është numër 1-shi. Tregu Çek, Baltik, Hungares, Slovak, Nordik, ka dhe nga Gjermania, ka nga Zvicra, kryesisht në tregjet europiane. Gjysma e korrikut dhe gushti si pasi Unioni Turistik Shqiptar ka sjell një numër më të lartë vizitorësh në vendin tonë. Policia kufitare dhe njësia policore detare blokuan gjatë kësa jave 18 mjete lundruse në gjithë vijën bregdetare. Ato janë gjetur duke lundruar brënda perimetrit siguris apo pa dokumentacion në nevojshëm, teksa policia përveç blokimit ka gjobitur përdoruesit me gjoba nga 10 deri në 100.000 lek. Pjesa më e madhe e mjeteve ujore janë blokuar në vijën bregdetare Ksamil Vlorë dhe pjesa tjetër Durrës, Shëngjin dhe Velipoj. Arrestuarit për trafikun e armëve me autobus nga Kosova kanë rrëfyer përpara hetuesve gjithë rrugtimin që nga blerja deri tek shitja e armëve. Armët që u futeshin në Shqipëri nga një grup i goditur nga policia në maj të këtij viti, bliheshin në Kosovë te një person që quhej Albert, por që atje njihej me pseudonimin Kanita. Siç mëson TV Klan, këto të dhëna i kanë rrëfyer para hetuesve të arrestuarit, të cilët kanë pranuar rolet e tyre dhe treguar mbi linjën e trafikut me anë të linjës së autobusit Prishtinë-Tiranë. Armët e gjetura në çantë i kemi bler në Prishtinë te një person që njihet me emrin Albert, por pseudonimin e ka Kanita, me të komunikojnë në rrjetin social Snapchat. Gjithashtu të ndaluarit nga policia kanë treguar se shoferi i autobusit që bënte transportin drejt Tiranës merrte një shpërblim prej 25 euro për çdo pistolet. Shoferi i autobusit është i përfshirë në trafikimin e armëve dhe do të përfitonte 25 euro për çdo armë që do të shitej në Tiranë. Kemi bërë dhe dy herë të tjera shitje në Tiranë, të cilat i kemi sjell me autobus tek një person që quhet Kristo, i cili ka bler 18 pistoleta. Policia vuri në pranga në maj 4 persona, 3 prej tyre shtetasit Blerim Krasniqi, Muhamet Krasniqi dhe Edison Caçin për akuzën e trafikut dhe faturinën e autobuzit për moskallëzim krimi. Në rol kryesor sipas hetuesve shtetasi Blerim Krasniqi, i cili ndihmohej nga Muhamet Krasniqi dhe paguanin shoferin e autobuzit Edison Caçi për të bërë transportin e pistoletave. 10 pistoletat e sekuestruara në maj në vend parkimin e një terminali autobuzësh në Lundër, por edhe ato të trafikuara më parë shiteshin për shifra që konin nga 1.500 deri në 3.000 euro. Është stabilizuar gjendja shëndetësore 31 vjeçare se cila u doj ditën e shtunë me benzin për shkaqe xhelozie nga ish bashorti. 31 vjeçaria Melisa Trëndafili, e cila u sulmua të shtunën nga ish bashkëshorti i saj me benzinë, ndodhet në gjendje të stabilizuar në QST dhe vijon të jetë nën kujdesin intensiv të mjekëve. Ajo ka pësuar djegje në pjesë të gjymtyrve dhe fytyrës. Ndërkohë prej pasdites së të shtunës, policia e Korçës është në kërkim të autorit të kësaj ngjarje të rëndë, Bledar Trëndafili, i cili mendohet se nuk është larguar nga ky qytet. 45 vjeçari e priti Melisën, me të cilën ishte në proces divorci pranë banesës ku ajo jetonte me nënën e saj dhe fëmijët 3 dhe 5 vjeç. Sapo e ka parë është afruar dhe e ka lagur me benzinë duke i vënë flakën. Dëshmitë e mbledhura tregojnë se ngjarja është pasojë e xhelozisë së 45 vjeçarit. Ngjarja rënd u dënua ashpër edhe nga dy anëtarë të qeverisë. Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha tha se do të angazhohej në forcimin e mekanizmave mbrojtës kundër dhunës në familje. Ndërsa ministri i Drejtësisë Ulsi Manja kërkoi ndëshkimin shumbullor nga gjyqësori shqiptar për të dhënë mesazhin që dhuna në familje nuk ka vend në shoqërinë tonë. Policia ka paranaluar një ngjarje të rëndë në Maliq të Korçës duke arrestuar në flagrancë një 31 vjeçar në momentin kur po dhunonte bashortin e tij. Gruaja, sipas uniformave blu, kishte psuar dëmtime në fytyrë nga goditjet e grushteve të bashortit Emanuel Zyfi. Në këtë konflikt është përfshirë dhe vjeri Trëndafil Zyfi, i cili sipas policisë po hetohet në gjendje të lirë. Një raport i fundit i OBSH-s zbulon se trinj shqiptar përfshihen në marrëdhënie seksuale që në moshën 15 vjeçare.
Mbi 30% e djemve 15 vjeçar dhe vetëm 4% e vajzave në Shqipëri kanë raportuar se janë përfshirë në marrëdhënie seksuale. Një në 3 djem të moshës 15 vjeçare në vendin tonë kanë raportuar se kanë kryer marrëdhënie seksuale. Për ekspertët e shëndetësisë, këto gjetje janë shqetësuese, pasi jo vetëm rrezikojnë rritjen e sëmundjeve seksualisht të transmetueshme, por edhe problemeve të tjera shëndetësore për këtë grup mosh. Sjellje të tilla konsiderohen si të rrezikshme, e para sepse është një fillim më i hershëm i kryerjes së marrëdhënies seksuale, çka afron një vajzë apo një djalë me pasoja shëndetësore të rëndësishme që mund të lidhen ose me një shtatzani të padëshiruar ose me infeksione seksualisht transmetueshme dhe me raste dhune si rrëdhoja abuzimit seksual. Por më alarmante është fakti se raporti i OBSH-s e rendit Shqipërinë si një ndër vendet me përqindjen më të ulët të rinjve që përdorin masa mbrojtëse. Pothuajse 2 në 3 vajza apo 1 në 3 djem raportuan që në marrëdhënien e fundit seksuale nuk ishin përdorur asnjë mjet mbrojtës. Ajo që bie në sy është fakti se adoleshentet shqiptare, vajzat 15 vjeçare, nuk kërkojnë që në marrëdhënien seksuale të përdorin prezervativ apo pilulat kontraceptive. Ka një diferencë e rëndësishme midis djemve dhe vajzave në përdorimin e mjeteve mbrojtëse. Qofshin të kontraceptivët oral, qofshin prezervative. Prezervativi haset në nivel të lartë përdorimi tek djemt, por shumë më të ulët tek vajzat. Ekspertët kërkojnë më shumë vëmendje ndaj të rinjve në këtë drejtim dhe kujdes duhet treguar nga familja dhe institucionet arsimore për edukimin e adoleshentëve për përdorimin e masave mbrojtëse për një shëndet të sigurt. Afro 6000 raste pikërisht me infeksione respiratore janë regjistruar javën e fundit në vendin tonë. Infeksionet respiratore vijojnë të qarkullojnë me intensitetet e gjatësinë në së verës. Specialistët e IShP thonë se gjatë një jave në rang vendi, qendrat shëndetësore kanë raportuar mbi 6000 raste me infeksione respiratore të sipërme dhe të poshtme, të shoqëruara me koll të zgjatur, temperaturë, dhimbje trupi dhe dhimbje koke. Numri i rasteve me COVID ka qenë i rritur gjatë periudhës së verës dhe kjo ndikon në shtimin e virozave respiratore gjatë kësaj periudhe. Numri total i infeksioneve respiratore të sipërme është afërsisht 6300 raste në javë. Qershet e mëdha kanë raportuar edhe numrin më të lartë të rasteve. Qarkun e Vlorës, për qarkun e Fierit, të Tiranës, gjithashtu Durrësin, ku dhe numri i rasteve është më i madh, po njëkohësisht dhe popullata është më e madhe. Grup mosha më e prekur është 65 vjeç e lartë, si dhe fëmijët, edhe pse në numër të pakët, për shkak të komplikacioneve nga infeksionet respiratore, ka patur edhe shtrime në spital. Ndalemi në Kosovë, ku ekspertët e sigurisë atje janë kundër planit të qeverisë Kurti për hapjen me çdo kusht të urës së hibrit. Hapja e urës së hibrit pa një konsultim paraprak me aleatët rrezikon jo vetëm raportet me ndërkombëtarët, por edhe ta kthejë situatën 15 vjet mbrapa. Kështu vlerësojnë njohës të çështjeve të sigurisë në Kosovë, të cilët theksojnë se hapja e urës pa pëlqimin e partnerëve ndërkombëtar është një aventurë e rrezikshme. Domosdoshmërisht duhet të ketë dakordim me SHBA-n dhe NATO-n, sepse në të kundërtën është kundër efekt. Hapja e urës së hibrit një anshëm. Kfori shumë lehtë, me anikua shumë shkurtër, me orë, një orë, dy orë, mund të barikadoj urën me autoblinda ose dhe me tela gjembor dhe çdo gjë kthehet 15 vjet mbrapa. Eksperti i sigurisë Nureddin Bishi thekson se situata mund të shfrytëzohet nga faktorë të tjerë që mund të nxisin trazira në gjithë rajonin. Vendimet e njëanshme mund të sillen situatën, por më për shkak të tensioneve rajonale që mjafton dikon të them shkrep e mandej ajo në formë zinxhirore të përhapet edhe mundësia konfliktit. Krahas debatit për hapjen e urës së hibrit, një tjetër çështje që ka tensionuar sërish situatën në Kosovë është operacioni për të mbyllur institucionet paralele në veri. Gjetja e 6 pengjeve të pajetë pikërisht nga ushtria izraelite ka shkaktuar protestat mëdha atje. Gjetja e 6 trupave izraelite të pajetë të marrë pengje gjatë sulmit të Hamasit më 7 tetor 2023 ka shkaktuar me njëherë një val masive protestash në Tel Aviv dhe në Jeruzalem. Mijëra protestues dolën në sheshe, ndërsa një pjesë e tyre bllokuan rrugët kryesore të qytetit, duke kërkuar qeverisë të arrijë një marrëveshje me Hamasin për lirimin e atyre që ende mbahen në Gaza. Ndërsa të hënën nga sindikatat më të fuqishme të punëtorëve në vend ka paralajmëruar një grevë të përgjithshme në mbështetje të lëvizjes së familjarëve të pengjeve. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu i ndodhur në presionin e fortë dhe zemërimin e mirë izraelitëve, në një dalje publike kërkoi ndjes për mos shpëtimin e pengjeve, duke akuzuar Hamasin se nuk dëshiron arritjen e një
marrëveshje. Nuk mungojnë as presionet dhe brenda qeverisë, ku ministri i mbrojtjes i Izraelit, Yoav Gallant, po i kërkon kryeministrit të negocojë një armëpushim me Hamasin për të sjellë pengjet e mbetura në shtëpi nga Gaza. Trupat e 6 izraelitëve të gjetur ishin nga rreth 250 pengje të kapur gjatë inkursionit shokues të udhëhequr nga Hamas në Izraelin jugor më 7 tetor, që shkaktoi luftë hakmarrëse të Izraelit në Gaza. Vdekja e atyre lënë 101 robër izraelitë të huaj ende në Gaza, por rreth 1/3 atyre dihet se ka vdekur. Fati të tjerëve mbetet i panjohur. Flasim tani për Ukrainën, e cila ka ndërmarrë një sulm masiv me dron kundër Rusisë. Ukraina nisi mëngjesin e të dielës një val sulmesh me dron që synojnë impiantat e energjisë dhe rafinerit në rajonin e Moskës dhe Tverin. Ministria ruse e mbrojtjes tha se 158 dron ishin shkatëruar nga sistemi mbrojtjes ajrore, 122 prej të cilve u rrëzuan mbi rajonet që gjenden në kufi me Ukrainën. Por pavarësisht pretendimeve të Kremlinit për eliminimin në ajër të droneve Ukrainas, mediat perëndimore raportojnë se si rezultat i sulmit një zjarr ka shpërthyer në një rafineri nafte në Moskë. Zyrtarët lokal thanë gjithashtu se dronët u përpoqën të godasin termocentralin Kashira në rajonin e Moskës, por pa shkaktuar dëme dhe viktima. Ndërkohë, 120 kilometra nga kryeqyteti rus në rajonin Tver u dëgjuan shpërthime të forta pranë termocentralit Konakovo. Sulmi i Kievit vjen në një kohë kur në anën tjetër edhe Rusia ka intensifikuar sulmet e saj në territorin Ukrainas, ku gjatë ditëve të fundit janë shënuar 10 viktima. Alternativa për Gjermaninë ka surprizuar me votimet e landit Thüringut, duke u bërë partia e parë ekstrem të djathtë që fitoi zgjedhjet rajonale në Gjermani që nga lufta e dytë botërore. Edhe në landin e Saksonisë, AfD-ja doli parti e parë, por që nuk arrin shumicën e nevojshme. Në këto lande të Gjermanisë lindore, partia e dytë dolën Kristian Demokratët, ndërsa Social Demokratët e kancelarit Scholz morën një rezultat zhgënjues. Është mbajtur në Shirok edicioni 13 i triatlonit, ku morën pjesë edhe sportistë nga vende të ndryshme të rajonit. E kthyer tashmë në traditë me pjesëmarrës nga shumë vende të rajonit, në Shirok u organizua kompeticioni i 13 i triatlonit La Beat, që përfshin tre kategori sportive: ciklizëm, not dhe vrapim. Për organizatorët, qëllimi i eventeve të tilla është edhe përhapja e turizmit sportiv. Pjesëmarrësit e shohin këtë event edhe si një mundësi për t'u marrë me sport. Sporti bën mirë për gjithë, na mban në formë, na mban larg spitaleve dhe sa më shumë të merremi me sport, aq më mirë na bën për trupin e njerëzit. Sporti është jetë. Kam shuar shumë natyrën, terrenin edhe çdo gjë. Patjetër me gjithë me kënaqësi do ta përsërisja sërish. Shaf një mungesë të rinis, duhet marrë një fije me sport. Gjithë aktiviteti u organizua në zonën turistike Shirok Zogaj, ku përveç sportit, pjesëmarrës të shumë të shfaqen interes edhe për liçenin dhe bukuritë natyrore të kësaj zone. Flasim tani për princeshën e Norvegjisë. Princesha e Norvegjisë Martha Louise është martuar me partnerin e saj afatgjat, gurun shpirtëror amerikan Gjurek Veret këtë të shtunë. Ceremonia e martesës u mbajt në një tent të madhe në natyrë në qytetin pikturesk perëndimor Geiranger, ndryshe nga dasma e parë e princeshës në vitin 2002 që u mbajt në katedralen më të madhe të vendit. Pjesë e kësaj dite të rëndësishme për çiftin ishin edhe mbretër nga Suedia e Norvegjia, si dhe miq influencues të mediave sociale e të famshëm norvegjez. Çifti e njoftoi për herë të parë lidhjen e tyre në vitin 2019. E bija e mbretit Harald dhe mbretëreshës Sonja dha dorëheqjen nga detyrat zyrtare mbretërore në vitin 2022, pasi ajo donte të ndiqte më lirshëm sipërmarrjet e saj të biznesit. Shpesh çifti është përballur me kritika për lidhjen e aktiviteteve tregtare me statusin mbretëror të Martha Louise. Mirë, këtu përfunduam këtë edicion lajmesh. Zonja dhe zotrinj, ju faleminderit për vëmendjen. Natën e mirë.